Mjetet e tonazhit të rëndë të guroreve që operojnë pranë fshatit Borizan të Fushkrujës rrezikojnë jetën e fëmijëve, teksa ata shkojnë në shkollë. Kamionët që transportojnë gurët kalojnë në rrugët e ngushta të fshatit. Gjithashtu ato kanë dëmtuar rrugët. Banorët në shenjë proteste bllokuan mëngjesin e së ënës një prej rrugëve ku kalojnë kamionët. Qëllimi i kësaj proteste është vetëm për nxënësit e shkollës para. Se ne kemi ndipa e mesa e nxënë prind kanë fëmijë, tu vje kamioni, jo një, po tu kalojnë me sidra. Tu rrishtohen tralat, mbi 30 trala, majnë rrugën e shkollës. Unë kam shpinë këtu shumë afër, edhe detyrohem e çej fëmijën tim me makinë se kam frikë nga tralat. Jenë kalamajt, jenë nxënësit e gjithë mërëti, qëtu. Me bë vaki, me ardhë i person, vesh me vret në orën 10 kanë pushim ato duket, vesh me vret, tube në kres. Urdhra kamionat, kanë në rrugë drejtim sot, mi fjallë që kanë marrë vesh se do të dalim këtu për protesta, do vinë gazetarë, kanë në rrugë destinacion sot. Banorët e Borizanës thonë se janë ankuar në bashki disa herë, por deri më sot nuk ka pasur reagim dhe as zgjidhje të këti problemi. Nga shpërthimet për nxirjen e gurve ju janë dëmtuar dhe shtëpit. Unë nuk e di se si jetojnë ata familjet e lartë. Plas dinamiti këtu, çdo orar pa orar, kur ti doja ti, dhe nxohet jo këtu, po nxohet deri atje poshtë fare. Shtëpijat janë komplet plasme, kanë ardhur, kanë verifikuar që kanë ardhur ekspert nga bashkia, i thënë se i ka pru bashkia, i kanë verifikuar, do të vim, do të riparim, do të bëm absolutisht asnjë, s'ka marr masa. Shteti nuk merr vesh. I kina shku, kina bodë rëndësime, të gjitha, nuk i bjenë nërmen botë, se jenë palë me shtetin, se nuk ka mundësi 50 familjarë dëmdumë, edhe mos me marrë masën shteti. Se policia s'di gjatë tjetër, vetëm ju fusim rena, po dur ju fusim rena, të kërku drejtat tona, me mbërt fëmijët tonë. Do me thoni drejtim kësaj pune, se fëmijët vi kamioni me tonash, plus i hudhin tonash tepër masës, i kalor rafsh me fëmijën, nit me fëmijën e vla. Banorët duken të vendosur, kur thonë se nuk do t'indalin protestat. Ditë për ditë këtë punë do të bëmë, se s'kemi kush kemë, nuk rrjetë në shpijet tona, s'kemi qarë bëmë. Janë 10 gorore arresht, fillan nga këtu si për shkollës në qendrë të Borizanës, deri ke shpije funit atje më lajgjën më cionë.